1500 banorë të dy fshatrave në zonën e Trovicës në Lezhë rrezikojnë izolimin total pasi ura malecave është dëmtuar. Ura kishte pësuar qarje prej vitesh dhe një pjesë e saj është shembur plotësisht nga rreshtet e shiut të dy ditëve më parë. Në këtë situatë, kalimi në të është mjaft i frikshëm dhe i rrezikshëm. Ikani ka krye tjetër. Marshu, marshu. Se edhe kjo është e plasur. Marshu. Banorët thonë se në këtë urë, e cila është ndërtuar rreth viteve 70, nuk është investuar asnjëherë, ndërsa dëmtimi i saj ka ardhur nga vjetërsia dhe kalimi i mjeteve të tonazhit të rënd. Kjo është bua tash 50 vjet. E frikshme është se peshih një vet. Kur të vinë në kamiona në zitore të bien mrenë të jashtë më të dikush. Jo shih një vet sa shem krejt. Edhe ka kollon shenjë tash 4-5 vjet që ja bën rruga. 10 vjet që ja bën rruga kanë shem kamiona të mëlloj. Kurse tash 2-3 net ka ramën krejt. Atu u sho edhe po se unë do shteti ose bashkia ku është që do an rrezik me dek dikush se vjen makina që nuk e shef. Edhe bjen kanal. Tash kjo shihet se si, ha. Inshallah po i bjen me ndikimin e bon si. Bon mo rënë krejt në atë çfarë ky rrugës kompit nuk e me kurrë do i mjeti bësh me zitër mund të cirkulosh. Kjo shumë është e shqetësueshme, është se s'kena më çamë kalua me baktias, me mjete as me kurrëset. Keni frik? Boll kena frik. Nga kalon autobusi që shkon çdo ditë në Lezhë që del me pasagjer. Nuk ka rrit. Nga frika. Nga frika. Ka disa kohë që ka pas krisje dhe nuk ka marrë asë edhe një njeri me këtur. Zona izolohet komplet, sa njena nuk ka jetë farë për ne. Ne do të ulltojmë, do të dalim në Lezhë, do të kena jetën e përditshme. Gjithashtu edhe fëmijët e shkollës si shkojnë çdo ditë në shkollën Ballëdhën. Përball kësaj problematike, banorët e fshatrave Malecaj dhe Koljaka i kërkojnë ndërhyrje nga shteti për të shmangur rrezikun që kanoset dhe izolimin. Skor kur kush vesh djem thon ka policia, kanë vënë ta shërit, edhe zdim gjë më tepër veç inshallah do zoti e vendorën ta mos më me fëmia në autobus pinsha njerëz isha. Ke frikë ti? Po si s'kena frikë na kalojmë autobus. Me kamiona, me zitora që bëjmë tazin, bereqetet, autokombajat. Unë i bëjmë thirrje shtetit. Si ke urë, dëvehet dorë sa ma shpetën të të vinë një ingjineri mirë fillë të shikohet, sepse këtu kalojnë mjete edhe me tonazh të lartë. Në qëse shembet? Në qëse shembet këtu dhe të kene edhe rrezik për jetë njerëzish. Pas dëmtimit të pësuar në urën e Malecajve është vendosur një shërit nga policia, ku sinjalizohet për rrezikun që ka kalimi në këtë urë, ndërsa bëhet e ditur se në lidhje me këtë problematik janë njoftuar autoritetet vendore.